të bashpejt, këtu bashpejt, hec, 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 sa të bashpejt, se asme pasje ka shërë, këtu të tjerë. E me pia shë? A këtu bachit gazit. Një me shëtë për dube të vetë. Pse vla ti për lash me mua? Kështu për të vesa dësi shëtë. Pse vla ti të kosh për lash me mua? A për me ditë që a ki vla ti me bu? Se në s'kam e ty, kur gjë s'kam, asë kur më s'paqa bile. Jo, jo, që ti tash edhe më kohje më abetit, tjetër ka, se ti me bu shoc, nuk i me pas taj sjeri. Se dhe ashtu, si ti bi ebi. Edhe jo ti, po kërejt, bëbish, mu që shtu kabile me apru, keqe tu me bu s'jam qet. Pije kafe nga rëmë se vë të ftufët, hajtë. Ti po pëkatë zëkur me pija? E që s'pe pi. Flakët jashtime, da është e kalli. Shët, a ka vësi me bachit i kafe se me pas për shët? E s'pota qes mua, s'kur s'ko me qit mua? E qet edhe qare s'ki, bile vet, apo dënë hala, ti, se t'a thiri inspekcionin, që e qëre? Kjo e dojda konsumatorit më stonë për zi. Që t'pa kafen, hec! Që kine mërë jë dyt? Që e kje, a irë dhe ti mirë rrës shumë të tërë, e si me tërë dhe që t'kallë zëj. Mërë jë dyrë dhe kafen? Po, ani moj që a ka derë, që. A po, be t'i zja gane? Po, po, pish në t'pagun, që pagun, në t'bën që a dënë puna t'jërë. Mori përin o ati temi në dirëve? Paj nit, po s'ka derë që i ka eme, hajti më su mërzit me kësise dhe palit. Valla, valla, bashkëtriki e, pëse për ngutë qikën, a përshet që sështë mirë përsi o dami ta? E zve përse përshërë dhe ti e, ku da, po dhe badu e. Taran! Për pak si sara o dami. Të zakonë e qapon, he? A i mirë, se bezi për marë forës me vullë, se unë t'ja dhe, di që a une që t'y dretin s'ku më ngërë bëk, për t'lutna, si nërës teme, po ma nëse t'veq, po në zonë. Porët, vesh një aura, bërë. Bërë, mërë, që është bërë? Hajë, fërëndirë, hajë, shumë fërëndirë, kësa gërë, a? Sko fërëndirë. Qa më më qështë ashtë do? Marë dhëtë me tartë. Që? Marë dhëtë me tartë, të orë tarahene për rukë nej, a femënën të kanë re. Kështë, që në femën? Ma? Qire cëllë femën, thuti që mi pote 300 cëllë femën, që do, që do? Kosh mërë e ka reci në femën që po folë, ma rep që a ki vlo? Shutën, nitën. Bekimi e pas ka reja. Qëpar bekimi me hajvan? Gaj, a gjavne, e ka prish, di shkaj e hajvan. O qëpar a gjavne, o hajvan? E ka re egi. Egi, koko. Që ku, në rrugë t'ja mërvesh. Ku, ku, po ku, ku. Në rrugë mërë që sot tash, sarom nga ka po. Tu jam shu, shu të shpulla, buk sa kris. Egi, e ku a shu, ditë hastash? Në vece të kaj. Ditë. Heqmo! Morre, fujte se zgonelit ma lërë se në vishin që atyre, kur të këthena ndërkohë se kam një farë pune, e ho, ma në nuk këthena në është. Këmet mërë ljabinoti? Shkej, tha, këm tha pak pun, tha, dërët e sëndviqi. Qërë bete sëndviqi pash, zotin? Dejte bekimi, besu më habite! Tha, o, tha, s'kom hak, tha, sëndviqi, tha, he, ti? Jo, nuk më si jam mund. Dhe pa bari këto mund, tha? Shkej, ku, këmë dhe me gjujta? Ne. Ku, sa më ke? Sëndviq, më harem. Me që ato që i Lenor Hani, që ashtu ja bëj labinotit, një euro mo. E, a po, bre Orhan? Po, po, po. E? Taram! Taram! Qa po, qa bo, qa? Qa bo? Qa po, qa? Ja! Për seri, po e sho banakun. Nuk e kom besu që sot më vjen puna, nejherë më më këthy që to. Se? Me lihat, veç me pas pa që të sarandinën qëvar shoferi është. O, që shi grakeve kretë në për tratarë. Ku me lje e den, ku
Mele qa kom hek sot. Nuk di demin zi erda. Si budal njerës kërku shumplar që ki mërë rrugën ati qa heka. Po po, veç tri tiketa i fitova. Kismet aty kur janë tri pa e qëllë një në cilë, e? Pe kujt? Pe policizne! Tërheqa është nëll pion që katë mas tre mujve. Ha, nit, qka ki? Sarod, pese kartë vece jo të dajtë. Të si jam mirë diqka arhan. Ha, pa thumë veceja, sa mirë, pa këse... Shtatë zonë, më rekordë, pa? Kush, jo, kush? Je Anita, Anita! Po përsa ta ko ka dobe e egin? Jo i shala për një ma? Po kësh peti, ka, po ti një me nuk pëteshe. Jo, se t'jense se si karo më këntu, e u dobe e egin e dhaj e ka rre. Bol muj fulle pa lidhje. Ej, pra ishte thëna. O, argatevi, ku jeni? Argate tu, Nita, vete dyta! Ja, nisë dhe ti me si këto dyja më bua. Qo bu? A gjab në? U, ki nuk e deni me, po s'ka pa që shme dizim që sa erë. Nita, më pëtërja jote, shta zonë? O, rime, Nita, rime. Rime dhe ty, Orhani. Falem deri të orë nëntori ty. Magar! A të këpëthorë më sërpërzime të sërë? O, be, po të bëj që i kom me të rjeni të e... Pita një të pije të bëjt, pije, në e pije... Magor, nash magor! Ha, që keni ju magor? Që keni magor që e një mledh? Mos i ka bo vakina i se lomit? Arhani do bëhet baba, ha, Naimi? Që më thash kë? Do bëhet baba? Do bëhet... Baba! E këmë di që herë dhe kurë për të kimi janisë si të nëve. Po për harme po bëjshë a halë. Për harme, për... Jo, kusho nona. Nona, një tua. Qikilik. Qikilikiliki. Nona! Që gjabë të thëmë a gjabëni. Këtë djallë e ki për dokumentarë. Për National Geographic non-stop me këshyrë. I vetëmi një planet që t'i lërë shtatë zonë e femnat për dy ditë, edhe fëmiu në barkën e nonës që është me një herë në tretin mujësh. Bile, bile, kur t'lindë me qandën shkullë pilore. Hop, ngonë. Edhe me orarë damë. Ej, vishpak, si qashti më ka për zi i krejt, e bëllë qudisë, e bëllë e këthjallë tjërëm. Oj, Nik, a kime shtatë zonë me Egina me Orhanin? Ha? Me Agjën Arnën. Oj, qik? Atë këmë thonë mas me përzime personel, marë do të me tonë magonë! Magonë, për rana jo! Hey, opo beq, ka dalë bre, ka dalë që është dhenë këta! Su met me juve, jo, po me egin, po e për që ata e ka re dhe ju ndohë! Jo i shala! Të ka re, ha? Nitua, shiko, ja të kartë vizita ime, nëse ke nevoj për avokat mbrojtës, ose që me kolok da imrojo, ha? Kuku, Orhan, hekma që to më stasho, hekma! Dhe gjëm mua, denoncoje, ha? Mërë, jo me denoncu, po putashka me mledh burrat. Denonconi me mledh burrat, ju unë e kësha pini tomel nit, a ma qëtë të tomel. Jo, jo nit! A një nit, a ma qëtë një tomel, ti mos puna, u një kështë, u një të redi, unë e qashtu ma qështë e nit, tomel, unë ta qenë! Miqke, ti veqere e pusho. Këtë punë, unë e ndreqë. Sko mërë që a me ndreqë tu, a mërë një veshë, sko që ka me ndreqë. Dhe sa e këtu, në kafët time, ti e qika jam, ori krymë kajtë punë për ti. Qika jam. Që po shakëte, ministin. Shpejt, depo me bërgatë i për mitën. Pse shpejt, sot pëllin t'ka? Minister, kështu si avokat, po thu që mundësh me nëzirë diqka pra qikën? Pa ja njafon baban, ha? Që shenjef, po asoj babaj ka dek? Thasha ti qonit, ja njaf baban. Është një biznismen, një njeri pasër, është bashkëmundor me këtë qorin. Cili qor, bre? Bekimin dhe... Q
qa pas ka kë? Diçka ku ka serioze puna, se këshyre qushu të kur. Hajde, hajde. Mirat, a jeni mirë që shjeni? Shas. Qa o bumër e kështu? Qa ki e këpër? Shhh! Na le be atësish me shhh edhe pojnë. Dita? Cëla dit? Cëla dita? Jo, dita, dit, dit. Dita, u bo ter. E ter, e zeza? E zez dita soda? Ma e këm bja të andra, lami, lami në paski. A, pas fa lami, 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 bëta, se shpull, bëta përshet të rëtëlloj, tre. Përshet, përshet një të rëtëllohet, së këtë një në përshet. A, lami, mu. Qka më në ty? Qka ty? Joj, sho, dhe kërreni kona? Kon, kon? Exodin, egin këtë. Po pse, o vla, pse? Se, shkojmë prekin ndera dhe në moral, vla. Ha, ta pas ka ngu të motrëna, po? Aty në pas ka prekin dhe mund moral direkt, se në ka. Që e botolla, që ljo për nguhan në familjet prek? Se, qka, kon të ka ngu të nonën, ha? Vështë, nonën, me përna pas prek, motrën, nonën e kësha ndo, kejtë copa, copa, shnicën dhe kësha, e kësha hongër, gjallë qërë. E, qka, kon e ka ngu të, bro? Ditën. Shepo, no, po një të ne ka, e ka, e ka pos femën dë vetën, e pëse? Ka pos femën dë vetën, shalë se ka ma vla. E pëse rehe, bro? Po e reha se... ne ka ngus një të në qashtu. Ha, e vërtet ku ka. La lidhur me një të në që u falke pak mare, do me thonë, e vërtet ku ka puna dajaku, ta. Shepo, të vla, a e më ka foli me vla shalë, shepo, që shepo të foli me vla. Vla, i të e foli një farë shqipe, jo bashkë të kolume, për të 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 Ba shumë e resh, shploka, lëtshkoman? Lëtshkomoni, uran, jo të shekum resh... Për spital, be, bona. Për spital. Qa që shkesh? Ti e ke re, egin. A i gjithë ditën pa qënë ten ka? Jo, kësi tega, tega qënë, muskuj që ka qe, pa shka për re, ti a ke bozi si gjëni bravo që shë trupin për tu, a tu, tu sëndërtu në ata. Shke, uha, ha, ha, pa shka thmin, që këmi u bëj përse si bëj për thmin për shasi, si jo ma fru, vesh që jo ma fru, rap, ko që njës me kajt, të rej buri, kajke. Qa me keni hapsy, që po pëkshirni? Ti e ke re, egin, po le me por, zotë. A kina i ranë tjetër me nga kalëzu? Shekër e ranë tjetër, pa shafmi! Shanset e bona pe qoshës ta, veç jem hinë qoshë, dika. E dhe shafë, e ti kom dojë, rrrrrr, që vlokësër në që për... Ka përshkëm bukuroshe? Dirin shqitura. A të vijë vëne? Mos po të vënoj? Po, s'ka lidhe për ti të ndidhe në rrio në shumë. Kësë zamër. Dhe të hejtë. Më falë që pja ndërprej veç pak ti që ka mirë. Më falë. Kokoqe, ti a jetu në kalzu, që shë ke rej. E gina për në kalzën me këtë farë që i kështë që e poa, që ke poa. Bashdjesa ku ja jep t'i shkëmbel numërat t'u i kërëte! Aht, balë kam shetjere! A për nga kalë zë, që që për lojti, që i këne e për zunë atje? Lebe, për... najmë, lebe, se shumë mirë këtu e, kalë zunë gjarim plus soli femna në skenë. Kalën tem, po thëmë, kalën tem, kalë zënë asë kuna interesë. Kalën tem, shantë, veç peq, asaj qoshe që shukëm stilinë në si, atë që në vëqë akat qëtë. Lëbe, që Ejo, te. Una? Hajde të esto. A ki pun ti, hajde ti qëtu, pëse unë e qatë? Una? Una? O, te. O, bo mëre? Qa bo mëre? Qa ki mëre njerë? Qa bo mëre, qa të kombo? Qa për me fol njerë? Qa të të po, qësh me të për me fol me mu? Më që t'i dorë në femën, mora me t'ra. Më si ki ka bimë, bërë se unë shku. U shku të me vëllë. Hup e t'u, hup! Ile vëllë, t'i kine rogë i shkërë! Ha, ha, ha.
E veç i qartë është kokaqja kur qartë, ta? Qartë, si qenë, bono. E që shto e hongre, këse e re hege, na? Po, dhe qas për shesh anës dhe ja që a i kom bu, o, dhe, hej, dhe, bu, dhe, bu, rat, djem, do të mu mbljel, kejt bash me dhe me bot, me deklem, të bot. Kush? Na, unë me burra këtë mu bërë. Për çka se... Që këmë rejde e gënë mu bo burrat bashkë me bo dekën? Pra një me ti e katë nërë. Një me ti, po të shë... Që shmi më lidhë krenat burrave me bo një një odë me ti me cigare, se ne mi bo këtë burrat bashkë, vëtë? Labinat se ti e budalë. Nuk temë, vëtë. Budalat se temë. Burrat më lidhën kur të redi kushe, jo kur të reshti dikonë. Bodala i spjegon bodalës, thot, e me bo me ardhë, e ge me burat pleth, qa bojo në bodala ma nej? E që dhe bodala i tret në të full pak, kur të vjen aj me burat që i kam ledh burat, atëre që atëre ti im ledh burat e tu, edhe bashk me ata burra e bo një dekën shtrinë e kejtë komplet edhe, sa shpërbleme? Shkëm një vojë bërbën se që në kuj kom ledhu në burat që gojën e vlaju, për qka im ledhë të këta burra? Për dekën me bode? O, labinat. Me gjithë qep. Falem deri. Me gjithë qep, edhe të kom shok, edhe është ditë e mirë me bo dekën. Falem deri. Okay, po s'kom ku. Nuk kom ku. Nuk kom ku se qëra pëshe Tomlin atje, ku është të mpritë. A pëshe i bardh është për ndryshe, po ja ka njësë musari ka pak se i ka ro me mpritë qëtë do ku. E nuk i ka bo vakë ku. Gjithë unë i shkoj këti për para edhe e përësiti këti si ka bon vaki kur me mprit zdia se dhe nas vetë që ato ndo gjithë më një kom qëndru për sne kështu që më falë unë unë atrashti së në nëqova përri, përri, përri përri, që të thovë të najtjen përri, labinat që shmë kap përri, përri, mësëm atë, mësëm përra Labinat kisha najt, kisha najt, po kam obligima, vlo. E kam lokalin, e kam prindin, ti petin qush bëqota i natën, një natë në balkon të dalë në zuna, para këtë, dhe po mirë keqë. Hajt, nësota, hajt. Vesh bojnin menit, kujtojni në një shind, shkon një pak sa herë, ku bojnë vdekën për juve, e shë, a se vje dita më lotë një prape, po vdekën, e shë në a bojnë vdekën. Ho, Beki, bëqa kjo ka vëndër për mu? A, bujto, Beki, a ullu, ve? Qa vë? A ullu, dhe, o, Beki, mo! Je, bukre, ve! A mu i rrë, o, bab! Menzi! Menzi, bab! Kofën, uran! Kofën, kofën! Qa vë ullu, Beki, a mu i rrë, dhe? O, Menzi! Qe, Beki, bof mirë, e qkefsh, e trashigopsh, për hajrë i paske e këmustit, nuk thim kofën. Bekim, i pas ke hek mështet që të përhajrë ty të kofshin, a dënë me ti bo zonë saronë, dësa të të thiri. Se përpërle, atë vetit i kush dishka, kush e përgjë kë? Shanti. Mos falj? Jo, së më pas ka vetë kush të. Bekim, e kom rëni lutje për tyjo, Bekim. Ka dollë për një farë probleme me njënës atje, për do të vlo, për me do të dekët, për me do të dikët, për me do të dikët, për me do të dikët, për me do të Urno, bi, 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 kem, kem. Se dhe prej ush ma ka ngus një djallët një shokusat? Ha? As njoni jo, bekim. Djallin e maksutit. Jo, s'po dishim na, sen s'po dishim, jo, bekim. Qysh more, sen s'po dishim, a im thash ko fol me ta? A në dëshko të i falë me ta? O, bëgjem se s'po shka? Mori me ju. Gjalli në maksutit të këni rej atë frejerin asajnitës. Bi, bi. Kim. Kim. Mos pashtë ma mirë me folë për këtë punë me... O, shes! O, shes! Shnet! Pse me labinatin? Se kë artist të bekim, kë artist të përren rrungve për në gjyros, rrung të aty, i ka bo në gjyra, në gjyra e ke po, e mos po një në isen për atë në këm... Filin dhe drume vunite... Po, e qas po në bekim, e mos po një në ashen, në isen për i këmpësurve, po thoi ma, din... Labinat! Ku me taj? Labinat! Ha! Kërën? Pasha thmin, bekim, pasha thmin që këtë bëjbe thmin, se s'nuk pasha, as nuk për një shqeqimin edhe dopsimin e kam shumë të tërbul të ratë datë. Ishala nuk ka që u dorë, kush për juve në të? Ishala, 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 ja, bekim, zotin arrujt, anin djallë, maksutit, zotin arrujt, ja. Do me thonë, ju zdini kur gjo? Ja! Kje që me rrëvesh në isenë, lejmë rëmni. U bo, bekim. Ej, ej, labinat.
Ku me të bre? Tabinat! Ha! Fol, qka deshte? Fol. Kur zho? Ja, kur zho zdeshta, ja marrë kur zho zdeshta. Mare, kur e erdha ta, nësë në ngus dikush. Kanë me ngus dikush, labinat pacarataj! Ku, pacarataj, qoraj! Doj me bëllke qorët me ngus dikush, ku këtëzaj? Hajt, hajt për ato. Bekim zdeshte Sarandës me ti bozoj, ja? Po, sepre, po, unë për najsë. Sepre, po, sepre, po, shtime ta aj, gujt. Alo. Ha, po, që erdha, prit që aty. Që aty prit? Erdha. Qatë i prit, hajt. Aaaa, shkojë! Ja, ha? Po s'ka shku krej, shka që shku trejtite, lufta yjeve që shka, si po pse be po full, pse be po hanna im? Po aj, kur dëm me thirë Sarandën, që ku e ka labradorin, ja gjun kockën, kuj mas kockën që a thirë Sarandën. Po veç të ashtë. Po hiqbe mos thuj, hiqbe kur gjë mos thuj, bon, edhe mos e përdorat fjallë. A bën bon tomël me thonë. Po, kjo fjallë tjetër o këta bërë me përdorë, o fjalla jote, tomël kryje një herë që do. Tomël. E ti hajvan. O, hajvan, hajvan! O, boj! A, që shumë e rria. Shumë, bre, e sa shpullin e thëmë, shumë, wow! O, zëtë Janeti, lëmë këto mua bete, po t'i këthejemi që është njësë, ha? Hajde, lëmë. Filluar një proces, po hitën t'holla, a? E, ministrë, sobre ministrë, a pravësisht 200 euro aty. 200? Qeni? Qeni? A, këto për fillim, a? Ministrë, ministrë, po, hynë ati punës, po, nëse fitojmë gjyqin, flosim prapë. A i ka unë, a? Po, s'kam... Hajde të herë, unë e paro, se i kam një shimpune, i ka i madhi, i madhi, i madhi, o i madh është kjo i madh, ha? O rritë qëta është unë e fëllë, o rratë, punë e kësa qikës e regulova. Cilët qikë? Politës. Qysh e regulova? Angazhova ministri për avokat. Paske knoj, e paske regullu, jo për rrugullu me u e paske. Hajte mos tani mos boj gojle për atë punë se ka nresh Labinoti punën. Labinoti? Qysh? E ka reshu plaka. Rëshova. Orhan, për të shkëm një mlidh burat, ku ka buë zes dita? Tërë, këtë tërë rëvo, kërëm. Thire, mirje, fikër mëse dhe. Sa ti për vjenera. Në të vetu, në të mërë dhe kushërit. Të dhe mos finë dur, thot. Le të finë të armatoson. Shpak me të pyti, shka, pëse mi thira ta oj non? Të dhe po dekën. Po qëfar deki mërë, pëse me bo na bobaj dekën, le ta bojnë bacharatet, na bobaj cina me statet vetë kejt. Shë bali nga që elshoj frimën pej shpinës për ujnë nga me të komnatit. Qa, bacharatajt, unë ku po hobëk, po në shpinën e juj po hobëk, të njëtë. Po qëfar mërë të njëtën ke ongër se në vijqat një eurove, mësë me... Kur vlas ka ongër pjes ka vizë njëtëve? Sko ongër pjes ka vizë... 2003 kush ka ongër... Me marka, Labinato, kona të herë me marka nuk e ongër pjes ka vizë. O, babe, dhe unë e di me thonë le këtë punën e burrave. Le punën e burrave së dhe bi, kimi ke këtu interesu për këtë punë. Për qka? Për qka, apo të më rinë zoni, apo të vjen me vonesi me vol me kanot. O, babe, për punën kush e ka redh jallin e maksutit. Që e të maksut? Frajerit mitës. Ka dalë, maksut me ngelja. Që ka frajerit mitës? O, nipi, nuk është maksut me ngelja. Nipës, po djali i maksut me ngeles kjo egzën dona, papagojka. Qaj është frajerit mitës? Mo zë më keqë. Pa je halvanti. Me so men kyje, shkone rej djali i maksutit. Me so men me një men. Me përren, valla. Që e murë të jatë një men? Që e murë të jatë një men? Sko hiq men? Në kohë maksut me ngelja, djali, kush është me ngelja, unë jam djali i Bekim Qoraj. Kur
gjë s'kam. Je morani ta sër kur gjë s'kam, çështë të shajë dhona kur më kurta xham povalla, veç ma 6 muje qita shqiponje. Povalla si drangu. Pije se trafakan. U merr vesh oj gone kur gjë s'kam. Ni je morani ta kur gjë s'kam. Jo, jo s'ka faj çështë të shajë dhona, po ma 6 muje shkoja qita shqiponje, ata shëdheni ha. Si drangu. U tani më çmend, a? Më çmendot. Peshe. Që tu jenë shajat e porat që ta të zadisë. E, a, bon mës me folë mua kur zhë heq? Je, pa shanë sotin e vërtet, se dhe unë kërim bon që të shtetë ta nuk me shame duru kërkën të folë ka një hera sy, pa ma gjasht mu je që ta shqiponjen, si drangu. Po, baba, si drangu. Pije, pije, qa. Qe? A u knaq? E vërtet, oh. E vërtet, besomni që shto mujnë me pive që ta zanat neks. Neks, tash, neks, me një për e shumë të shkotoj. Gada, në t'ki vre që më të shtu. Merë fryme dhe pije. Pije, krejt, keqat bakallja për e ta po. O nevojt, pija. Për vitamina. Për vitamin D. E vërtet, labinat, kito që pithu që ashtu jenë veqi, mund po ma mermenjan, edhe u konsultova me ata, po që ti labrador, e bojmë një gjiro, okay. Po, labrador, e mirat mirës, ma e mira prej të mirave, është ti me liru këtë objekt kej, me gjedlo farveni tjetër dika, po kupton se është rrezik edhe për ty edhe për ne, edhe na i kallin lokalin, Qësh më, ajdi më normalu sare, ku jëm fliju për juve minizët, jetra i kom hup, tu fliju, tu po dek, tu qu, tu beku e fiku, vetër me uj, me sare. Falem deroj, ta dërgoj një qek, për tash duush me dalë prej këtuj, të së që, na naim, falme naim. Naimi ju përshëndet juve dyve, po naimi nuk ka vakë, për ty se kam i furnizuar hanin me pije. I madhe ju pa loft, bash, tik, tik. Dojnë e vredrima? Qetrimi, kur. Diri dan. Lidan, cili pi këty në otrimi? Që kjo? Aha. A, vabe, kukuse, kukit.